Mirë, jemi rikthyer së bashku në pjesën e tretë programit të ditës së sotme. Kujtojmë edhe një herë se na ndiqni drejt për drejt nga studio numër 1 Radio Televizionit Publik Shqiptar, po aq na dëgjoni edhe nëpërmjet valve të Radio Tirana 1 në 99.5 MHz. E duke u ndalur te kjo e fundit, në fakt prej kohësh në valët e Radio Tiranës transmetohet kështu programi Unë dhe e drejta ligjore, ku është një bashkëpunim mes një avokati edhe gazetares Radio Tiranës njohur për ekranin shqiptar si moderatore, speaker e lajmesh dhe bëhet fjalë kështu për Blerina Hamzollari edhe avokati Kondi Ilia. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Kënaqësi të jemi bashkë për të folur pikërisht për programin tuaj, i cili me sa duket le të themi ka dhënë zë shumë problematikave dhe mbi gjitha shumë interesante edhe për ta dëgjuar gjatë kohës që jemi në timon apo në shtëpi. Komplimente për iden. Sepse është shumë i veçantë si gjetje dhe megjithatë na tregoni ju për detajet, tani si nisi bashkëpunimi juaj, kur e keni filluar si program dhe për të folur pastaj për detajet tjera. Në fakt unë do ta nis ky program është nga ata programe të cilët njerëzit japin shpirtin atë. Jo se e drejtoj unë apo jemi së bashku me avokatin, por pikërisht sepse ne i dedikojmë kohë edhe jashtë çdo gjë, domethënë jashtë orarit zyrtar, jashtë të gjitha kuadrove që ne kemi brenda një orari të punës. Ky në fakt ka nisur si burim i një shtyse nga profesoresh Lirime Çukaj në Fakultetin e Drejtësisë, të cilën e përshëndesim dhe e kemi nisur së bashku të dyja. Ka qenë një moment në vitin 2020 kur ne po merreshim me një rast i cili kishte bler një pron, një zotëri kishte bler një pron kundrejt një AMTP-je drejtuar tek noteri siç janë procedurat me premtim shitje. Kjo blerje që kishte bërë zotëria, ky premtim shitje të themi më saktë, se si ishte blerje përfundimtare, rezultonte me një AMTP të falsifikuar. Dhe ne duke drejtuar në institucione ndryshme, derisa gjetëm originalin, dhe kështu lindi ajo ideja që sa e turpshme, sa e tmerrshme, si mund t'ja bëjmë, po sikur të kishim një format të tillë, unë dhe drejta ligjore, t'ju japim të drejtat. Interesant. Si njohuri dhe detyrime të gjithë qytetarëve. Pra, në kuadër kë emision, ka në fokus të orientoj qytetarët nga ana ligjore, nga pikpamja ligjore, pra të japi burimin, informacionin, ligjin, ta njohë atë, të njohë të drejtat e veta dhe detyrimet, ndaj vetës dhe ndaj shtetit. Megjithatë, me profesoreshën ne e ndërtuam, e hartuam dhe ngritëm një herë në javë si program, një ditë në javë. E pam që kishte sukses, një numër të madh telefonuesish, me mbështetjen e jashtëzakonshme të Ermenita stafës. Duhet ta përmendim patjetër dhe ta falenderojmë sepse ishte ajo burimi që ne realizuam dhe arritëm, kishim një regjish shumë të mirë radio aty dhe ta realizonim deri në këto nivele që është sot. Më pasi profesoresha nga angazhimet e saj nuk mundi të vazhdonte më, vendosëm ta bënim çdo ditë me avokatin në studio dhe jemi në këtë pikën tjetër, pra jemi ngritur në një nivel tjetër ku ne merremi tani dhe me rastin. Do me thënë, rasti që na telefonon, në qofë se ka nevoj vetëm për një informacion juridik, hë për hë në studio, e japim aty, por nëse ka nevoj për support, ne ndjekim më pas. Unë me punën e gazetarit, avokati me punën e juristit. Edhe, pikërisht për të ndalur pak edhe tek avokati, shpesh herë, kronikat të ndryshme, ndoshta edhe panelet të ndryshme televizive, sjellin në pa disa hendeshe që mund të krijohen si rrjedhoj e legjislacione. Dhe kjo pa tjetër që sjell në pas abuzime apo shkëputje të halkës. Kjo është referuar dhe në programin tuaj. A ka qenë e vështirë për ju si drejtues, po edhe si avokat në profesion, për t'i orientuar drejt qytetarët dhe për ata, për të kuptuar ata edhe një zgjidhje të problemeve të tyre. Edhe emisioni ka një dinamik që është gjysmore emision, edhe mund të ketë 10 telefonata për shembull, mund të ketë 5 telefonata, mund të ketë 15 telefonata. Të 15-ta kanë fokusin e tyre, problematikën e tyre, njëri mund të jetë mund të ketë probleme në fushën sociale, tjetri mund të jetë dënuar padrejtësisht, apo mundet të jetë dënuar me drejtë. Tani në kaq pak minuta duhet dish të marrësh informacionin thelbësor juridik që të japësh një orientim sa më sakt. Dhe për mua normalisht që shumë e vështirë, sepse
mate me një audiencë të gjerë, si që është Radio Tirana, dhe nga në tjetër është një përgjegjësi publike kur flet para publikut, në krahasim me sa mund të flasësh para zyrës, që klientin mund të kesh me orë të tëra, ta pyesësh, ta ripyesësh, deri sa të kryosh bindje në lidhje me rastin. Kështu që ka vështirësi, ka hendeqe, po gjithsesi ajo është aftësia që në fraksion sekonde duhet të japësh atë orientimin e duhur. Megjithatë, avokat, nisur edhe nga eksperienca tashmë në emision, edhe duke referuar edhe telefonatave që keni pasur në studio, cilat janë problematikat kryesore të shqiptarëve? Problemet kryesore janë pronat. Mbetet e pasgjitur, vazhdon. Veçanërisht në fushën e legalizimeve që nuk kanë marrë lejen e legalizimit, apo në pjesën që nuk kanë krijuar një titull pronësie për ta regjistruar atë pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Së fundi ka patur dhe shumë qytetarë që kanë patur problem kryesor mënyrën se si duhet të aplikojnë në Elbenia për të bërë të mundur regjistrimin e pronës tyre, gjithnjë në seksionin e pronës. Pra prona mund të kap 80% të rasteve që trajtohen në emision, sepse ky është edhe këto janë dhe ankesat e qytetarëve, domethënë dhe ne marrim atë çka ata duan të zgjidhin. Por siç tha dhe Blerina, ne kemi patur dhe raste të cilat ku është në fokusin e gazetarisë, Blerina i ka trajtuar dhe i ka dhënë zgjidhje, po ndonjëherë edhe unë, edhe pse unë jam një subjekt privat si avokat, po këtu vi, domethënë falas, edhe në bashkëpunim me Radio Tiranën e bëj të mundur këtë për dëgjuesit e radios, unë e bëj të mundur në një rast ta trajtoj edhe unë falas, domethënë derisa të japim një lloj zgjidhje. Edhe për çun këtu, Blerina, për të ndalur, pra, ju vetëm se shërben si informues dhe orientues ky program, por shpeshherë edhe si zgjidhje e problemeve e ngërçeve. Kjo bën të veçantë, domethënë niveli që është ngritur këtë vit e bën më të veçantë, sepse ne kemi. Po kjo do të thotë që përveç se e bën të veçantë, e vëdhë në sfida të mëdha, për ta ndjekur, dhe sa kohë duhet ndonjëherë për ju për ta realizuar dhe për ta trajtuar deri në përfundim të një procesi të caktuar. Një fat mirë do thosha si gazetare, ka qenë se ne kemi patur kolegë të mirë cilët na kanë mbështetur, për shembull ka qenë këshilltarët për media në institucione ndryshme, në zyrat e AŠK-s apo vetë drejtues institucionesh, kur kemi kontaktuar direkt dhe ju kemi treguar se në çpik është ky format dhe si operon ky me qytetarët, kanë shprehur më njëherë dashamirësin pa u munduar të krijosh atë zinxhirin nëpërmjet këshilltarëve për media. Domethënë, vetë drejtuesit e institucioneve kanë marrë përsipër dhe kanë thënë, "Po, këtë rast do ta shoh me përparësi, do hulumtoj për dosjen, do shoh në çpikësh dhe do t'ju jap më njëherë një përgjigje." Normalisht asnjëherë duke shkelur ligjin, gjithmonë brenda ligjit, por ka ndodhur që shumë qytetarë për hir të dyndjes së madhe që kanë institucione, duhet theksuar të çdo lloj problematike ku dosjet mund të rrinë, përsirtar ndodh që nuk e marrin një përgjigje të merituar, që e meritojnë atë, për shkak të një neglizhence apo pa kujdesie të një punonjësi të një institucioni. Jo vetëm aq, po u mendoj Blerina që është edhe një çik shqiptarët nuk kanë shumë kulturë juridike, është dhe faji vetë subjekteve. Po, pikërisht dhe këtë kemi hasur. Shpeshherë, domethënë, nuk bëjnë ankesa me shkrim apo një kërkesë me shkrim, sepse ajo lë gjurmë që nga i moment fillojnë afatet, që nga i moment nëse bën një shkresë do të vi një përgjigje me shkrim, apo nëse të vjen një përgjigje do bësh një ankim përsëri me shkrim që ta vendosësh në afate, qytetarët si din këto lloj procedurash edhe gjithnjë më tha punojësi administratës shumë, më tha kështu, po ose kjo nuk zgjidhet me nuk e kanë kulturën për ta orientuar, se nuk orientohen nga punojësit. Nuk janë mësuar që të funksionojnë zyrat, pra që të kthejnë një përgjigje. Kemi jetuar për vite me radhë ku zyrat nuk kanë funksionuar, ti mund të bëj një ankesë e drejtë. Kur nuk vjen një përgjigje, që tani që mos e vëmë vetëm fajin e drejtë dhe kjo, po unë thash një ndër problematikat është dhe megjithatë vetë mungesa e kulturës juridike tek qytetarët. Të bësh një emision edhe ti jesh gazetar, shumica e njerëzve quajnë shumë thjesht. Megjithatë, Blerina, nëse i referohemi pikërisht emisionit që ju bëni, i cili ka një profil të sakt, të qartë juridik, sa e vështirë është për ty për të qenë e përfshirë në emision nga të gjitha informacionet që ti mund të shpërndash me qytetarët? Megjithatë, unë për sa i përket anës juridike çdo gjë ja delegoj avokatit dhe nuk marr pjesë, domethënë nuk ndërhyj, edhe pse vet kam mbaruar drejtësi. Okay. Përveç gazetarisë kam mbaruar edhe drejtësi dhe pasje në një mënyrë jam e profilizuar tek ajo që bëj, domethënë dhe së bashku me avokatin e bëjmë shumë mirë atë që mundohemi të bëjmë, japim maksimumin ton. Mund të ketë dhe më mirë, por ne japim maksimumin ton. Megjithatë,
E rëndësishme është që ne kemi gjetur një urë bashkëpunimi dhe dua ta theksoj nëpërmjet institucioneve. Nëse i bjem një numër telefoni, na i hapin dhe na hapin dyert. Kjo është shumë e rëndësishme, do më thëmë vlem për të theksuar. Po, të qënë pjesë e medias, shpesherë ka dhe avantajet e vete dhe kjo pse jo të shfrytëzohet për të dhënë një akses. Rasti fundit është një rast në Korça, Zoti Pano, të cilin e përshëndesim nëse është duke na ndjekur. Zotria në fjalë trajtoi me kemp, edhe pas një viti ja kishin ndërprer atë, edhe pse diagnoza e tij e meritonte të trajtohej. Megjithatë, ai duke njohur atë rrugën që avokati përmendi, që dinte të drejtohej në institucione, të kërkonte me anë të kërkesave, me anë të ankesave, paqartësive që ai kishte. Arriti gjithçka, domethënë, duke marrë një rrugë nëpërmjet këshillave tona, nëpërmjet orientimit që mori nga studio dhe ai arriti drejt zgjidhjes së problemit. Presim tashmë që të vendoset vula përfundimtare dhe ai të ritrajtohet përsëri me Së fundi, edhe për ta konkluduar bisedën, sigurisht me dëshirën që në vazhdim t'ju kemi sërish pjesë e programit. Avokat, ka një betej, po theme, apo një debat shtuar kohët e fundit si rjedhoj e ndryshimeve të hartës gjyqësore. Janë referuar këto probleme, pra ndryshimi hartës gjyqësore. Ka sjellë referim të ankesave të qytetarve në programin tuaj? Po, pa tjetër, ne kemi trajtuar dhe si temë dy herë Blerin Anmosgaboj, dhe është një problematik që evidentohet në fushën e drejtësisë. Ditën e sotme, për shembull, gjithë dhoma kombëtare avokatisë organizon një tubim në orën 11 ke poli drejtësisë, dhe pikërisht dhe media do flasin për këtë, por çështja është ajo që më përket them unë është fakti që qytetarët e ndjejnë shumë, po edhe pse nuk arrin ta kuptojnë shumë hartën e re gjyqësore, sepse do dhe informacion për ta kuptuar atë, por këtë mesazh e kanë përcjellë më shumë avokatët, sepse ata qëndrojnë, janë pjesë e drejtësisë. Janë aktor pjesë e strukturës, po, duhet të bëj lidhjen pra mes të dyja palëve, po theme, do tjetë ai që do të përfaqësoj. Po, dhe ne dim shumë mirë, sepse që nga momenti që në shkruajmë kontratën me klientin dhe prokura që na jep ai, e dim shumë mirë pastaj se si është pjesa e shpenzimeve, sepse ne përballemi me klientin dhe shpenzimet fillojnë që nga momenti që në shkruan një kontratë shpërblimi kundrejt avokatit, aktet e ekspertimit që duhet i paguash në gjykatë dhe deri tek udhëtimet. Dhe të qëndrojmë këtu tek kjo pjesë. Pra, me reduktimin e gjykatave, për shkakun gjykatave të rrethëve që janë të vogla, po nga ana tjetër me krimin e një gjykate të apelit civile dhe penale, do ketë shumë qytetarë që do bëjnë kilometra të tëra 3 herë apo 4 herë më shumë për të shkuar dhe për të patur akses në gjykatë. Dhe kjo është problemi kryesor, ngërçi kryesor, që disa gjykata, të cilat kanë një popullsi të madhe, pse duhet të mos u jepet mundësia këtyre qytetarëve që të kenë akses në drejtësi, pra ata të jenë vetë pjesë dhe palë në proceset penale apo civile. Kështu që ata e kanë përcjellë të shqetësim, Këshilli i Lartë Gjyqësorë ka miratuar këtë hartë të re gjyqësore dhe ne në shenjë bojkoti dhe proteste jemi solidarizuar dhe pjesa më e madhe përgjithsisht domethënë është solidarizuar dhe vazhdon kjo gjendje e cila ka bllokuar akoma edhe më shumë sistemin e drejtësisë që duke ditur dhe problemet që ka me mungesën e gjyqtarëve për shkak të vettingut. Ne do shpresojmë të theksuar dhe informat që ka çështje gjyqësore që nga 2016-a që ende nuk kanë marrë zgjidhje. Që mbarten nëpër sirtar, po. Shpresojmë që të zgjidhet sa më shpejt ky ngërç, të bëhet më e mira e mundshme për të gjitha palët. Shpresojmë të dëgjohemi, domethënë si avokat është e mira që të dëgjohemi sepse pretendimet tona janë shumë të qarta. Jemi grup interesi që kemi shumë ndikim dhe nuk mundet Këshilli i Lartë Gjyqësor, domethënë të dëgjoj, le të themi kryesinë e dhomës kombëtare të avokatisë, por këto objeksione që jepen, të cilat janë me prova, me bazë, me fakte, bazuar në ligj, të injorohen, sepse ç'vlerë kanë pastaj tryezat edhe dëgjesat. Dëgjesa është kur të marrësh problemin, ta evidentosh atë dhe ta bësh pjesë të këtij projekti, jo thjesht të dëgjosh formalisht dhe në fund ta injorosh këtë propozim. Pra ne nuk kemi, le të themi, propozime të cilat qëndrojnë në ajër. Janë
për qytetarët dhe duhet të dëgjohen. Faleminderit shumë që ishit me në studio. Ju urojmë suksese në unë dhe drejta ligjore. Shpresojmë që nëpërmjet kësaj hapësire të marrin zgjidhje gjitha problemet e qytetarëve. Faleminderit. Faleminderit të dyve dhe Blerina, nëse do të na duhet të na japësh borx avokatin ndonjë ditë. Kur të doni e kemi. Do të bëjmë një telefon. E kemi në studio. Faleminderit. Fatmirësisht jemi pjesë e një familje dhe kështu ne kemi mundësi që të krijojmë edhe të marrim analizë, po kemi kolegët. Mirë. Po. Me pagesë të blu. Duhet ta rishikojmë edhe njërë. Mirë, ne do të ndalemi tani në një tjetër moment. Në fakt, jemi njohur me një titull edhe për gjatë shtypit të ditës së sotme. Si pas indeksit me zvitit të Numbeo, data baza më e madhe e Kosovet jetesës, Tirana dhe Beogradi janë dy kryeqytetet më të shtrenjta në rajon.